ishte një ndër rastet më të përfolura ditëve të fundit. Për dyshimin pra bozim të sëmitures në Drenas nga 3 persona, u organizuan protesta e u thirrën seanca të jashtëzakonshme. Por duket se në këtë rast ka më shumë viktima por dhe të dyshuar si abuzues. Të paktën kështu u tha pas raportimit të kryeshefes e inspektoratit të policisë Miradi Ekelmendi para Komisionit për Siguri. Duket që ka më shumë të implikuar dhe rrëdhëmisht edhe më shumë viktima në këtë rast. Duket që ka edhe të implikuar tjerë në këtë rast, edhe avokati, të cilin opinioni e njeh si heroin në thojza. E avokati Gazmend Halilaj që u përmend nga Selimi gjatë ditës përmes rrjeteve sociale, lajmëroi që u arrestuan nga policia dhe pak më vonë që u lirua. Por që në Facebook mbeti veç njoftimi për lirim, pasi të parin e fshiu. Se ka të implikuar më shumë në rastin e APG, e tha dhe vetë kryeshefja para deputetëve në pjesën e raportimit që ishte i hapur për medje. Ka dhe persona tjerë të inkriminuar në këtë rast, edhe persona tjerë nga institucionet tjera. Kelmendi tregoi edhe se pse policia në më i arrestuar Vesel Veseli nuk dorëzoi telefonin ka dëshmi tjera. Gjatë bastisë zyrës së automjetit nuk kemi ka dorëzuar një telefon tjetër i cili nuk ka çasje në rrjetet sociale. Telefonin për cilin dyshohet që ka përdorur nuk e ka pas me vete, nuk kemi mujt me gjithë. Besoj se kemi mjaft dëshmi. Ajo bërit e ditur se gjatë intervistimit të të miturës në policinë e Drenasit, nuk pati ndonjë shkelje, por këtu ai da dërguti e PSD-s pyetje nëse shkelje o bë pas jo mërë në pyetje vajza. Gjatë për cilis në shtëpi kanë qenë dy zyrtarë policorë dhe nuk ka qenë, ne, kanë qenë dy meshkuj dhe asni femë. Kësaj pyetje e Kelmendi nuk panoj të përgjigjej me arsyen se janë duke u zhvilluar hetime.